Ose jo, vetëm ajo çfarë mund ta raportoj është se kam hasur në ministrin Elbert Krasnishi dhe zëvendës kryeministrin Salih Zyba, të cilët kanë ardhur bashkë me deputetin Armen Muja për të inspektuar me një farë forme situatën në veri të vendit. Ka patur prezencë të jashtëzakonshme sot dhe të njerëzve të fushave të ndryshme të kryesisht që vinë nga politika, por edhe të fushave të ndryshme të cilët kishin ardhur në Mitrovicë për të parë se si është situata, dikush për të solidarizuar me një farë formë, dikush për të dhënë në njërën ose në tjetërën formë një lloj impakti të drejtë për drejtë. Realisht një ditë e rëndë për ta përmbyllur si kapitull, nuk e di se si do veprohet më tutje edhe çfarë impakti do të ketë në kuadrë të dialogut, a munden palët, a mundet Kurti dhe Vučiči të ulen tani në tryezë bizedimeve, apo një gjë e tillë është e pamundur, sidomos me situatën e fundit të krijuar. A ka mundësi shembull për banën që të rikthehen përsëri në këtë dialog, në këtë format siç janë aktualisht? Me siguri po, sepse kemi obligimet, kemi planin franco-gjermane, aneksat e Ohrit, kemi pajtimin e kryeministrit Kurti edhe kryetarit e Serbis Vučićit, e kemi obligim një asociacion labile, e kemi obligimet e Beogradit për pranimin e pavarësinë e plotë e shtetit e Kosovës, edhe e kemi obligime ata ministrëve që janë në përkafeja e Mitrovicës Jugore me vizitu serb të në bazë ditore në Veriu, jo do ministrët edhe me nacionalitet serb, me vizitu do fshatët në qosh e Leposovicit që ne këshëm punojmë diçka, vizitojmë, bisedojmë me serb. Jo, në bazë ditore, në për qytetat, në për kafeat e Mitrovicës Veriore, edhe ajo me atë mekanizmin, me atë strategji, krye ministri ynë me bo mërveshje, jo me atë diktatorin Beograd, me bo mërveshje me në shtetasit e vetë, me komunitet serbe nga Veriu. Ajo është që une jam të pritë. Më bëri përshtypje na im edhe besoj edhe juve në studio dhe pjesmarja ambasadorit të shtetet bashkuara të Amerikës Jeff Hovenier në ndezjen e qirimve për hir të tani të rënit në detyr policit si nga komuna e Vushtris Afrim Bunjaku bashkë me shumë personalitetet të tjera pa asnjë diskutim, edhe ambasadori amerikan e bën një gjë të tillë. Po mbase besoj këtë e keni shpalosur sepse po e shoh të afishuar në kanalin 10-40 minuta më herët. Besoj segmenti i rëndësishëm nga kishte me qenë edhe atë se çfarë impakti do të ketë në bisedime direkte dhe ashtu bisedime të cilat kanë shkuar keq periudhës së fundit kohore. Dhe natyrisht që naim besoj që është mirë të ta dërgoj lidhjen tek ju për ta marrë eventualisht nga një opinion nga mysafirët. Po, nëse keni... Cila do tjetë e ardhmja e dialogut e bisedimeve kur me banën e përmbyllim këtë lidhje nga Mitrovica, nëse eventualisht nuk keni diçka tjetër për të shtuar. Po. Apo jo?